Mirëmbrëma ma të gjithve, ju përshëndes nga studio programi Doktori në Familje në ekranin e të vështatës. Është gjithmonë kënaqësi të jemi me ju dhe të ndajmë këshilla për një jetë të shëndetshme. Sot së bashku me mjekën specialistë të ftuar do të flasim për problemet alergjike stinore. Alergjia është një ndër nga problemet kryesore që shqetëson miliona njerëz në mbar botën. Për sa i përket alergjive stinore, ato vijnë re më shpesh në vjesh dhe pranverë, sidomos midis muajit mars deri në muajin maj. Muaj në të cilët fillon lulëzimi, të shoqëruar këto muaj me rritje të temperaturave dhe ngrojen e motit. Për të folur për problemet alergjike stinore, me mua në studio është doktoresh Mira Xhixha, mjek alergologe me një përvojë mbi 20 vjeçare në fushën e alergologjisë. Doktoresh Mira punon pranë poliklinikës së specialiteteve numër 3 në Tiranë. Doktoresh Mira, mirë se vini sërish në studion tonë. Mirë se u gjeta. Sot do të flasim për alergjitë të cilat ndodhin më, ju i quheni alergji stinore. Në fillim desha t'ju pyes, si mund ta kuptojmë këtë termin alergji? Po. Alergjia është një reaksion i organizmit, një reaksion i egzageruar quhet, që bën që të shfaqen smujet alergjike. Pra është një mekanizëm i ndërmjetësuar nga qelizat e gjakut, nga leukocitet, pra nga sistemi ynë imunitar, i cili është organizuar në nivel qelizor dhe në nivel organesh, dhe që në kontakt me një substancë që është në ajër, apo është në ushqim, apo që ne kemi gjithmonë një ekspozim me të, një afërsi, krijohet një luftë. Një luftë e cila është një luftë e rreme, pra ndaj një shkaktari të ashtu quajtur armik, pasi një substancë, një ushqim që ne mund ta hajmë dhe ka një rëndësi shumë jetike, supozohet nga sistemi imunitar si rrezikshëm, si agresion, dhe kështu bëhet një luftë e gabuar, një luftë e rreme midis organizmit dhe shkaktarit të alergjisë dhe krijohet alergjia. Pra kemi një sistem imunitar i cili vepron në mënyrë të ndryshuar, në mënyrë të egzageruar, nuk është se i sistemi jonë imunitar është i dobët, pra është, por ai është i ndryshuar duke gabuar armikun i cili nuk e kanos ose nuk e dëmton organizmin, por në disa raste përkundrazi është domosdoshëm, ka rëndësi të madhe shëndetësore dhe jetike. Dhe krijohen smujet alergjike. Pra është një luftë e kotë ku rezultati pastaj çon në dëmtim të organizmit, të vetë organizmit. Dhe pastaj organizmi gjithmonë e vlerëson si armik këtë produkt që hyn? Në hapin e parë, organizmi e njeh këtë shkaktar dhe organizohet duke krijuar ushtarët e vetë mbrojtës. Pa. Dhe këto në herën e dytë të futjes së këtij shkaktari, krijohet lufta, krijohet reaksioni, krijohet smundja. Pra kur kontaktojmë për herë të dytë, pasi e ka njohur dhe sistemi imunitar është organizuar me antikorpet apo ta themi ushtarët mbrojtës, të organizmit, të gjithë këto luftojnë këtë lloj shkaktari, i cili është në kontakt me organizmin ton, me mukozat apo me lëkurën, pra me sistemin e brendshëm të organizmit, dhe krijohet një reaksion dhe një luftë e panevojshme e cila rezulton në smundjen e organizmit, pra në smundje të ndryshme alergjike. Ky është mekanizmi i smundjeve alergjike, pra kemi një përgjigje të ndryshuar të këtij sistemi imunitar, një përgjigje e cila është komplet e gabuar, jo e drejt, dhe krijohet smundje alergjike. Dhe kjo ndodh vetëm te disa persona, po, jo tek të gjithë. Sistemi jonë imunitar është një sistem shumë i rëndësishëm, është një sistem i cili na mbron nga smundjet infektive. Po. Pra, nëse ne marrim vaksina apo kalojmë një smundje infektive, që në vogli siç janë rubeola, fruthi, linja, shumë smundje tetanozi, shumë smundje infektive, ne krijojmë një imunitet. Pra, krijojmë këto antikorpe apo këto ushtar mbrojtës që na mbrojnë për gjithë jetën. Këto kanë aftësi memorizuese për ta mbrojtur organizmin për gjatë gjithë jetës. Disa e kanë më të shkurtër afatin, disa e kanë dhe më të gjatë. Ose sikur edhe për griprat, kemi që krijohet një farë imuniteti ndaj një gripi kur ne marrim një vaksinë ndaj një virusi të caktuar. Këto, ky sistem është shumë i rëndësishëm, pra sistemi jonë imunitar. Kur një person nuk arrin që ky sistem të organizohet siç duhet, sidomos në vitet e fundit, krijohet antikorpe dhe ndaj shkaktarëve të tjerë të jashtëm, të cilët nuk janë smundje shkaktues.
nuk janë ngacmues apo agresues të organizmit. Dhe krijohet sëmundja alergjike. Pra krijohen antikorpe ndaj substancave krejtësisht normale në ambientin e jashtëm. Cilat alergji quhen stinore dhe në cilën stin janë më të përhapur këto lloj alergjie? Quhen alergji stinore pasi zgjasin me stin. Pra e shfaqin problemin apo shqetësimin në kohën e stinës, ne kemi shqyrë, kemi 4 stin, pra verën, verën dhe vjeshtën, të mira, pavarësisht se mbi vendoset temperatura apo kushtet klimaterike mund të ndërhyjnë dhe mund të prishin të vazhdimësinë e një stine të caktuar, dhe quhen stinore pasi krijohen nga shkaktarët që janë prezent në këtë stin. Pra kemi alergjinë e vjeshtës apo të pranverës, apo alergjitë e verës, apo dhe alergjinë të dimër. Por kemi edhe alergji që fillojnë, janë gjatë gjithë vitit, mund të kenë karakteristika që përmirësime apo përkeqësimi, mund të kenë pra ndërprerje, por mund mos jenë gjatë gjithë vit, gjatë gjithë vitit, pra quhen alergji vjetore, por kemi edhe alergji siç jemi tani realisht, alergji stinore. Janë pikërisht alergjitë të shkaktuara nga polenet, pra nga bimët e ndryshme, të familjeve të ndryshme botanike, kur që janë... Këto, kur thimi alergji stinore, këto përsëriten gjithmonë të njëjtën stin? Po, duke pas parasysh alergjia stinore është kryesisht e shkaktuar nga polenet e luleve. Pra, quajmë alergji stinore që vin nga familje të ndryshme botanike, bim të ndryshme, duke filluar që nga pemët e larta deri tek barishtet edhe tek shkuret. Kemi alergji, ne i ndajmë si pas shkaktarit. Si ndajmë si pas dhe cilës janë desha dhe pak të nëmë nga tregoni dhe faktorët favorizues të alergjive? Së pari, faktorët favorizues, si kurse edhe për alergjit vjetore dhe për alergjit e stinës, janë po ato. Janë dot, janë midisit, tymi duhanit, ndryshimi. Pra ndaj vjen në rej më shpesh alergjit në vëndet e zhvilluara? Po, urbanizimi ka, shikohet shumë qartë efekti urbanizimit, efekti ndotjes, në gjithë pasi është sëmundjet alergjike janë të shtuara shumë në mënyrë të shumë herë më të lartë në vendet e zhvilluara, në vendet e industrializuara, në vendet atje ku urbanizimi ka filluar herët. Dhe në vendet në zhvillim ku janë drejt urbanizimit, drejt krijimit të kushteve shumë të urbanizuara, ekspozohemi më shumë faktorë favorizues. Këto alergji janë në rritje, akoma, do të thënë prevalenca e tyre, smundshmëria e tyre është vazhdimisht në rritje në ditët e sotme. Në vendet e zhvilluara janë shumë të studiuara pasi këto smundje njihen prej kohësh, prej dekadave. E kishim për alergjitë të sezonit, të stinës, siç jemi tani. Për të ditur cilët janë shkaktarët. Po, shkaktari kryesor është poleni. Pra, ky polen varësit bimës, varësit të ciklit të zhvillimit, të lulëzimit të bimës dhe të periudës së polenizimit, do kemi dhe alergjinë shkaktuar nga poleni i saj. Në varësi të koncentrimit të këtij poleni në hapësirë, në varësi të kozgjatjes së qëndrimit të polenit, do të kemi dhe shqetësimet. Pra, nëse poleni i bimeve të qëndron 3 javë, 4 javë, siç është karakteristik për polenet e disa pemëve që fillojnë lulëzojnë herët, siç është qiparisi, apo dhe pishat, atyre... Plepat. Po, plepi është pak më... Po, gogja e shprehur është. Plepat, rapi, ahu, panja, lajthia, mështekna apo drut të ngjashme me arën, ato lulëzojnë nga mesi i marsit. Gjithnjë kjo do jetë, sepse nuk ka stin të përcaktuar me datë, do jetë në varësi të kushteve që kemi klimaterike. Pra në qofë se fillon pranvera më herët, atëherë fillojnë dhe problemet më herët. Qoftë se kemi një pranverë që fillon vonë, apo kushtet klimaterike janë 9-15 gradë dhe ka shi dhe rreshje shiu dhe temperatura të ulta, atëherë zhvillohet më vonë bima dhe lulëzimi do jetë më vonshëm dhe alergjia apo sezoni i alergjisë do jetë më vonë. Gjithmonë varësi të kushteve klimaterike kemi koncentrimin e polenit në ajër dhe kozgjatjen e këtij poleni. Pemët e larta e kanë sezonin alergjisë e kanë në fillim pranverës, pra muaj mars, mund të themi përveç se qiparisi që është që në muajin janar, muajin mars ose në fund shkurtit, apo dhe në fund marsit deri në mes të prillit. Pastaj fillon sezoni i madh polenik që është shkaktuar nga polenet e barishteve. Janë me mira specie, me mira gjini dhe loje botanike, barrash të ndryshëm që mbinë në mënyrë spontane, apo dhe të kultivuara si që është loljumi, pra grami, loljumi dhe shumë bimë të tjera të familjes gramore, spontanisht dhe kontingenti apo
bimve spontane kanë polen shumë herë më agresiv se sa bimët që kultivohen, no? Akoma ato mbin vetë, nuk është se ne i kemi në dorë për t'i shfarosur apo për t'i zhdukur, dhe nxjerrja e polenit të këtyre bimve të, që ne i quajmë shkaktare të sezonit të madh polenik, që është bimë të egra, është në fund të marsit apo në fillim të prillit deri në fund të qershorit. Kemi këtë lloj shkaktarësh prezent që ndonjëherë mund t'i ngatrojmë edhe me plepat. Pasi ne shikojmë konkretisht atë pushin e plepit, po në vërtet ne problemet i kemi nga barrat, nga poleni i barit. Ai mund të jetë një ngacmues dytësor, jo primar. Dhe kjo periudha është periudha më e rëndësishme, shkakton smushmëri shumë herë më të madhe në krahasim me polenit e tjera të muajve të tjerë, që mund të jenë nga pemët e tjera apo nga shkurret që vinë më vonë. Do të jetë shumë e varur nga kushtet klimaterike, në qoftë se kemi ditë me shi. Pra edhe pse kemi poleni në hapësirë, shiu bën që ta pastrojë aerin nga poleni. Poleni të bije në tokë me anë të shiut dhe ato ditë janë shumë të mira, janë shumë të qeta për njerëzit që janë alergjik. Ndoshta ditët që janë pasimptoma. Të thata dhe ndoshta me erë, ato duhet jenë edhe më problematike, se përhapin më shumë polenin. Era është bëhet në herë shkaktare edhe emergjencave, edhe krizave të astmës, se shtrimeve në spital. Pasi përhap në mënyrë të jashtëzakonshme, jo vetëm plurat dhe lëndët i nertë. Të bëndë të shmangsh me personin ndaj kësaj përhapje. Poleni futet kudo. Poleni është mikroskopik, është i padukshëm, mjafto të kemi hapur një dritare shumë pak, do futet ajri, do futet dhe poleni. Po. Pra koha me diell shumë dhe me erë është shumë favorizuese për shfaqjen e shqetësimeve shumë herë më të mëdha se sa koha e qetë pa erë apo pas sidomos me shi. Që e pastron gjithmonë dhe ne na pëlqen her pas here ambientin mbas shiut, është shumë i pastër. Shikojmë se sa i pastër është ajri dhe se sa bukur duken gjithë. Doktoresha, a si ndikon gjenetika në alergjitë stinore? Do me thëndua të pyes në këtë formë, sa në qëse një prind është alergjik, sa përqind rezikon fëmija të këtë alergji? Atere, në qëse një prind ose të dy prindit janë alergji, ka mundësi që të rezikoj pasardhësi fëmijët gati 50%. Ose në qofë se kemi një prind alergjik, deri të 30-20-30% më tjetë risku i fëmijës për qenë alergjik. Pra, genetika është shumë e rëndësishme, si përse edhe për disa smundje, po edhe ke alergjia, dhe pyetja që bën mjeku mbas i merr shqetësimet e para të personit është a kanë vuajnë prindrit apo vëllezër dhe motra me alergji. Është një tregus shumë e rëndësishëm për të vendosur diagnozën dhe për të parë dhe ecurin, por nuk mund të them, nuk mund ta marrim 100%, do të thonë si gjë shumë të rëndësishme ose nuk duhet të trembemi, pasi nuk mund të themi që alergjia është një sëmundje e trashëguar, siç mund të trashëgohen tiparet tona. Po. Nga prindrit. Pasi nuk mund të marr, do të thonë kam shumë fëmijë që ndjek, që janë edhe të njerëzve që kanë alergji apo astëm. Por ka shumë prindër, shumë njerëz që kanë alergji, qoftë edhe astma të rënda dhe nuk i kanë fëmijët me alergji. Sepse do të jenë edhe disa kushte të tjera ndoshta. Përveç kushteve favorizuese që ti nxisin. Po, shumë saktë. Përveç kushteve, faktorët favorizuar të mjedisit që ndikojnë dhe ato fuqishëm, ndikojnë në mënyrë të barabartë me anën gjenetike, por vetë trashëgimia ose transmetimi gjenetik këtu nuk është i fortë, siç është nga siç tham për gjërat e tjera, pra nuk transmetohet nga një gen i vetëm alergjia. Dhe nuk është se është 100% transmetimi genetik nga prindi tek fëmia. Janë një sër genesh që marrin pjesë dhe kombinimi i këtyre geneve mund të na predispozojë shumë për alergji, por nuk do të thotë që një person që ka alergji, ka astëm apo ka një alergji tjetër, do ta ketë dhe fëmin pasardhësin me alergji. Kjo është as pak e vërtet, pasi dhe genet nuk kombinohen në mënyrë aq të saktë, pra ajo është rastësi, probabilitet. Pavarësisht se risku dhe predispozita është më e madhe tek një person që ka alergji për të bërë fëmijë me alergji, por ne mbas studimeve që janë bërë në vendet e zhvilluara, kanë parë që personat dhe fëmijët me alergji apo me astëm rrjedhin më shumë nga prindër që nuk kanë alergji sesa nga ato që kanë alergji. Cilat janë ato shenja që duhen vërsuar nga secili prej nesh dhe kur duhet të paraqitemi tek mjeku alergolog për ndihmë? Atyre, së pari shenjat janë shumë të lehta, të qarta, janë shumë tipike, janë karakteristike për alergjitë e sezonit. Pra mbahet si shembull për alergjitë, shenjat e rrufës dhe të astmës. Shenjat rinitit, të teshtitura, kullim të hundëve, bllokim të hundëve, kruarje të lëkurës rreth hundëve,
ngacmim në gryk, ruajtje të grykës, koll, të that, lotim të syve, kruarje të syve, skuqje të sklerave, edem pak të qepallave të indeve përreth syve, mbarje fryme ndonjëherë, shtrëngime në gjoks. Këto mund të jenë shenja në blok, mund të paraqiten tek të gjitha përnjerësh tek një person ose mund të jetë vetëm një shenjë e vetme që dominon ose mund të jetë vetëm një shenjë e vetme që bie në sy dhe asnjë shenjë tjetër. Pra është shumë e larmishme mënyra se si shfaqen, mënyra se si ne i gjejmë tek pacientët shqetësimet që zhvillojnë alergjit dhe sidomos alergjit. Në përgjithsi këto janë shenjat për të cilat pacienti ankohet kur vjen tek. Po rufa dhe astma mund të jetë nga alergjit e sezonit të kohës, kemi më tepër shqetësime nga rufa. Pjesa më e madhe e pacientëve kanë rufë dhe një pjesë tjetër kanë rufë shoqëruar me astmën dhe një pjesë më e vogël kanë vetëm astmën. Ndërpresim bisedën për një hapësirë të shkurtër publicitare dhe kthehemi sërish në studio për të vazhduar bisedën me doktoresh Mirën. Na ndiqni. Jemi kthyer sërish në studio në pjesën e dytë të programit Doktori në Familje në ekranin e TV Shtatës. Me mua në studio e ftuar është doktoresh Mira Xhixha, mjek alergologe pranë Poliklinikës Qendrore dhe së bashku po diskutojmë për problemet alergjike stinore. Në pjesën e parë të programit treguam çfarë është alergjia, shkaktarët dhe faktorët favorizues të alergjive stinore, shenjat klinike të alergjisë stinore, kur duhet të kërkojmë ndihmën tek mjeku alergolog. Vazhdojmë bisedën me doktoresh Mirën. Doktoresha ju na tha që shenjat kryesore të një alergjie stinore është rufa, është skuqja e syve, djegja e syve, kruarje të rrethundës ose grykës, të gjitha këto pak koll. Të gjitha këto janë dhe shenja tipike të një gripi, një viroze. Si dalloni ju një grip nga një alergji stinore? Po, shumë e drejtë. Janë shenja që shfaqen nga aparatin e frymarrjes në hundën dhe janë të ngjashme dhe këto shenja jep edhe një grip. Pra një viroze, jo grip, po virozat të ngjashme me gripin, pasi gripi ka shqetësime shumë herë më të mëdha, ka temperaturë, këputje të përgjithshme, dhimbje muskulare, dhimbje të fortë koke. Këto shenja janë pikërisht të shtiturat, blokimi hundëve, kullimi hundëve, janë shenja të një, apo dhe kola, janë shenja që ne i hasim në virozat të ndryshme, se në mozë dhe të këfëmijët dhe të njerëzit të të rituri dhe të të rrit. Shenja të dalohen shumë qartë, qoftë nga mjeku specialist dhe jo vetëm, pasi shenja të alergjis nuk zgjasin, virozave nuk zgjasin më shumë se 10 ditë. Pra maksimumi 10 ditë kur gjendja vazhdon më gjatë ose ndërkohë që alergjia mund të vazhdojë mbi 2 javë. Mbi 2 javë. Pra ka dhe alergji që janë 2 javë dhe me shenjat e virozave apo me të gripit ngatrohet më shumë poleni i selvis, pasi është dhe në periudhën e ftohtë të vitit, në janar, në fund janarit, në mes janarit, në fillim të shkurtit, që ka polen zgjat gjatë kohë. Kushtrimi i këtij poleni në hapësirë është vetëm 2 javë apo edhe 3 javë apo 20 ditë dhe ky polen ngatrohet shpesh herë me gripin. Pa. Sepse edhe kohë zgjatja është njësoj sikur se pak më shumë se sa kohë zgjatja e një viroze, kurse polenit e tjera janë krejtësisht të dallueshme. Kohë zgjatja e shqetësimit është shumë herë më gjatë dhe shqetësimet nuk kanë atë intensitet që në fillim siç ndodh në virozat nga virozat që kapin në aparatin respirator, nuk kanë dhimbje koke që në fillim, nuk kanë këputje të përgjithshme, pra debolezë dhe këputje. Dhe fillimisht simptomat që vin nga viroza fillojnë me një tharje të hundës, jo me të kullim dhe të shtitura. Dhe të shtitura është shumë karakteristik tek alergjit. Është e të shtitur e një pasnjëshme, ose me breshëri. Pra janë 5-6-10 të shtitura tani, pastaj mbas një farë kohe fillojnë të njëjtat. Kurse të shtiturat nuk janë aq karakteristike në viroza, janë më të rralla dhe jo aq të forta. Për virozat është një tharje hunde një ditë ose dy ditë, pastaj fillon bllokimi hundës. Kurse tek alergjia bllokimi hundës fillon një fazë më, sidomos nga polenet, më larg se sa të shtiturat dhe kullimi. Pra është të shtitura, kullimi dhe pastaj fillon bllokimi hundës. Dhimbja në regionin e ballit, pra në regionin frontal, është karakteristik më shumë për virozat. Këputja e përgjithshme, mungesa oreksit dhe është dallueshme krejtësisht qartë. Pastaj kur gjendja e virozave komplikohet, mbas një jave ose mbas 10 ditësh vazhdon më gjatë, fillojnë sekrecionet e hundës nga të ujshme, bëhen të trasha, të rrëta, viskoze, është komplikuar apo ka vazhduar gjendja akoma më e rëndë si pasojë
kalimit të një viroze të fortë. Pra është krejtësisht e dallueshme, duhet të jemi shumë vigjilent dhe nëse këto shenja përsëriten vazhdimisht dhe mund të gabohet në fillim, por nëse kjo shikojmë që ky person, ky fëmijë, këto shenja vazhdojnë më shumë se 2 javë, duhet drejtuar tek mjeku specialist. A duhet të përdor një pacient antibiotik në rastet alergjive dhe pse? Asnjëherë nuk duhet përdorim antibiotik në rastin alergjive, nuk kanë absolutisht asnjë lloj vendi, nuk janë absolutisht të indikuara, sidomos në alergjitë e sezonit. Ka raste kur antibiotikët përdoren për një efekt tjetër në disa lloj alergjish nga disa lloj astmash, shumë të rënda dhe shumë të forta, janë raste shumë të rralla, por absolutisht në smundjet alergjike nuk kanë vend antibiotikët ashtu sikurse edhe në virozat. Pra, edhe në smundjet virale të stinës nuk mund të përdorim antibiotik. Pasi përdoren në këto raste, përdoren nga frika që mos të kaloj në komplikacione, nga frika mos kemi një situatë shumë të rëndë, si të mos të fëmijët e vegjel, mjekët i përdorin për të mbrojtur fëmijën, por në të vërtet nuk kemi bërë absolutisht asnjë dobi, asnjë benefit. Ndaj duhet të jemi shumë të kujdesshëm në dallimin e simptomave dhe në ndjekjen e vazhdueshme të fëmijës apo të rriturit që antibiotiku mos të jepet që në vizitën e parë apo që në ditët e para të një problemi, pa u diagnostikuar, pa parë që nuk ka indikacion të plot ose absolut për një antibiotik. Si duhet mjekuar alergjia stinore? Alergjia stinore, në basi vendosit diagnozë nga mjeku specialist, do të mjekohet në basë të shqetsimit që ka dhënë. Pra, në basë të gradës të simptomave që ka shfaqur, sa intensive janë simptomat, sa të forta janë simptomat, sa ndërhyjnë simptomat në aktivitetin ditor, sa ndërhyjnë tek gjumi, sa e pengojnë personin për të bërë jetën normale të përditshme. Pra, në basë të gradave që shfaqet një rrufë, që shfaqet një azëm brunkiale, vendoset dhe mjekimi, cili është i përcaktuar qartë dhe drejt, pra ka protokollet caktuara për gradat e ndryshme, pra nivellet e ndryshme të smundjes që ka shkaktuar. Do vendoset në bazë të veçorive individuale të personit, veçoritve individuale që janë veçorit meshore, gjinore, ka shumë indikator tjerë që në përcaktoj ne çfarë mjekimi është më i dobishëm, çfarë mjekimi jep efekt më shumë në këtë lloj personi krahasim me një person tjetër. A ka vaksina për trajtimin e alergjive stinore dhe këto vaksina si ndikojnë në përsa i përket trajtimit në mënyrë të përkohshme apo të përhershme? Atëherë, vaksina është një mjekim që rekomandohet nga mjekët alergolog, kudo që janë. Vaksina është një trajtim afatgjatë, 3 vjeçar deri në 5 vjet. Është një mjekim i cili është vendosur mbi 100 vjet. Pra, mbron pacientin 3 deri në 5 vjet. Po. Vaksina është mjekim afatgjatë për të mbrojtur personin për të zvogluar shfaqjen alergjike apo alergjin që ai ka në organizëm, përgjigjen alergjike ndaj polenit apo ndaj shkaktarit të tjerë, pasi ne nuk kemi mundësi të shmangim apo të evitojmë shkaktarin, bëjmë të mundur që të ulim përgjigjen e organizmit alergjis tek personi i caktuar. Dhe kjo bën të mundur reduktimin maksimum të shenjave, pra ndalimin e rëndimit të gjendjes apo komplikimin e gjendjes, pasi shumë persona që kanë rrufë mund të kalojnë në azën bronkiale dhe vendosja e vaksinës që në momentet që ka rrufë ne kemi parandaluar një azëm që mund të vinte mbas një viti apo mbas dy vjetësh, pra përfitimi i vaksinës është shumë herë më i madh si medikamenteve, ndërkohë reduktojmë dhe shumë medikamentet që përdorim. Pra vaksina ka një mekanizëm shumë të mirë dhe shumë të qartë dhe mjaft të studiuar, sidomos tek polenet. Efekti i saj është 90% shumë i mirë në tek polenet se sa tek alergjitë e tjera. Pra dominon përmirësimi që jep vaksina tek polenet krahasim me alergjitë e tjera. Pra tre janë shtyllat kryesore ku vendoset trajtimi një alergjie, është evitimi i shkaktarit, mjekimi medikamentos dhe vaksina. I pari besoj është shumë i vështirë për të eliminuar. Po, i pari është i vështirë pasi ne nuk mundemi dot të shmangim polenet që janë në ajër, derisa janë mikroskopike, janë të ndodhura në kudo, edhe poleni qarkullon me mijëra kilometra nga vendi ku prodhohet, pra një bim e caktuar, një bim mund mos e kemi apo një pemë afër shtëpisë, por e kemi shumë lart me kilometra me anë të erës e lëvizjes së ajrit, ne jemi në kontakt të përditshëm me këtë lloj poleni. Kështu që evitimi është pothuajse i pamundur. Pavarësisht se kemi shumë masa që mund ta lehtësojnë pak ekspozimin, por jo ta evitojmë 100%. Dhe unë ato doja të na tregonit si mund ta menaxhoj një person vetë këtë alergjin stinore. Çfarë këshilla do t'i jepni ju?
Gjithë personat që diagnostikohen, që neve marrim përgjigje pozitive me anë të ekzaminimeve për një polen të caktuar, jepet shkaktari kur qëndron në vendin tonë në ajër, kur është më i dhëndur ajri me këtë lloj shkaktari, dhe mundohemi të japim disa masa letësuese, disa rekomandime në mënyrë për secilin pacient, varet nga lloji polenit që ka shkaktuar alergjin, dhe janë pothuajse masa të thjeshta dhe çdo person me alergji zbaton. Së pari është evitimi i qëndrimeve jashtë apo i aktivitetit fizik të jashtë në ajër ku përqëndrimi i lartë i poleneve ka përqëndrim të lartë polenësh në ajër. Ne nuk kemi një shërbim siç kemi shërbimin meteorologjik që transmeton lagështirën në ajrin, kohën si është, po në vendet e zhvilluara ka një dhe një shërbim që i bashkangjitet shërbimit meteorologjik dhe që jep koncentrimin e polenit në ajër. Dhe tregon në këtë qytet sa është koncentrimi i këtij poleni dhe gjithë personat që dinë që ato ditë ka shumë polene në ajër, mundohen që mos të dalin shumë jashtë ambienteve, në ambientet e hapura, mundohen që mos të bëjnë shëtitje apo lëvizje apo vrap apo aktivitet sportiv, apo lojra, sidomos tek fëmijët, në ato vende ku ka përqendrim të lartë polenes, poleneve. Por në përgjithësi, përqendrimi më i lartë i poleneve është pas orës 10 deri në orën 7 apo 6 mbas ditës të mbrëmjes. Pra, nata vonë dhe mëngjesi herët ka më pak koncentrim polenesh në ajër. Dhe evitimi i mbajtjes së dritareve hapur gjatë gjithë ditës, pra dritaret mund të hapen në mëngjes, herët dhe në darkë, të njerëzit që kanë polene, që kanë alergji nga polenet, po ashtu përdorimi i kondicionerit në ambientet të brendshme bën të mundur që mos kemi polene, pasi ari i kondicionuar nuk i nxjerr polenet në ambientin e brendshëm. Evitimi i mbajtjes hapur të dritares makinës kur jemi duke udhëtuar. Pra edhe përdorimi i kondicionerit makinë tek persona që janë shumë alergjik dhe bëjnë udhëtime duhet këshillohet. Duhet kemi shumë kujdes me fëmijët kur lozin jashtë, për parqe, në pululishte, kur kemi një alergji nga polenet, evitojmë orët e pikut. Mesit të ditës. Po, mesit të ditës, aty ku piku është më i madh, përqendrimi është më i madh. Mos larja, mos tharja e rrobave e bjankerinave, e çerçafëve, e klëfave të jastokut, jashtë kur ka diell shumë tek personat alergjik. Tek fëmijët e vegjël që kanë lozur gjithë ditën jashtë mund të këshillohet dhe larja e kokës, apo hiqja e rrobave jo brenda shtëpisë, rrobave të sipërme, në mënyrë që ky polen që është ngjitur nëpër flokë apo në rroba mos të bëhet dhe shkaktar i shqetësimeve brenda shtëpisë, sepse ka raste që polenit që kanë lozur fëmijët gjithë ditën jashtë në ajër të hapur, polenet e ngjitura në rroba apo në flokë bën shkak edhe i krizave të astmës gjatë natës. Mbajtja e kondicionereve, këto janë disa këshilla që disa rekomandime dhe shumë të tjera që u jepet personit në varësi ushqyerjen, ushqyerja ndoshta ndikon në rritjet të sistemit imunitar? Po, ushqyerja e shëndetshme forcon mjaft sistemin imunitar dhe shumë, domethënë, marrja e ushqimit të shëndetshëm, të freskët, sa më shumë bio, do të ndihmojë shumë që sistemi jon të jetë i fortë, mos jetë aq i brish dhe aq i ndryshuar. Dhe është parë që shumë vitamina lozin rol në forcimin e sistemit imunitar dhe në drejtim të zoglimit apo të reduktimit të smundjeve të alergjike apo të gravitetit të smundjes alergjike, si që janë vitamina C, shumë e këshilluar. Dhe në studime të ndryshme, sidomos tek fëmijët, është parë që mungesa e vitaminës D, ulja nivelit të vitaminës D, i shkëpaq më shumë problemet alergjike, i rëndon më shumë astmat apo rrufat, kështu që gjithmonë personat alergjik apo fëmijët apo të rritë dhe të rriturit këshillohet nga mjeku alergolog, dhënia vitaminës D apo i vitaminës C, krahas mjekimit dhe shumë rekomandimeve të tjera. Dukesh mirë, të falenderoj që ishit sot me ne dhe këshilluat teleshikuesit tan. Faleminderit juve. Kënaqësi që ishim së bashku. Arritëm në fund të programit tonë për sot. Shpresoj të kemi ardhur në ndihmë me informacionin dhe këshillat e dhëna. Bashkë do të takohemi sërish çdo të martë të njëjtën në orën 20. Deri atëherë miropafshim. Yeah.